Përshëndetje të gjithëve. Mirë se erdhët në një tjetër përmbledhje të serialit Të Braktisurit. Episodi 13 sjell zhvillime të rëndësishme për pothuajse të gjithë personazhet kryesor. Marrëdhëniet bëhen edhe më të ndërlikuara. Konfliktet familjare thellohen dhe secili përballet me një zgjedhje që mund t'ia ndryshojë jetën. Pas ngjarjeve të episodit të kaluar, Azize vazhdon të përpiqet të mbajë të bashkuar motrat dhe vëllezërit e saj, edhe pse tashmë është martuar me Devranin. Ajo nuk e sheh veten si pjesë të familjes Alas. Për të, prioritet mbetet gjithmonë familja që ka arritur me aq sakrifica. Çdo vendim që merr ka vetëm një qëllim, të sigurojë një jetë të mirë për të veçlit. Në të njëjtën kohë, marrëdhënia mes Xhemos dhe Jusufit arri në pikën më kritike deri më tani. Xhemo nuk e pranon lidhjen që po krijohet mes Jusufit dhe motrës së tij, Zelihas. Për të, motrat janë përgjegjësia më e madhe dhe ai beson se askush nuk është i mjaftueshëm i mirë për to. Kjo mënyrë të menduarit e shtyn të sillet me ashpërsi ndaj Jusufit. Nga ana tjetër, Jusuf nuk dëshiron konflikt. Ai përpiqet ta bindë Xhemon se ndjenjat e tij për Zelihan janë të sinqerta dhe se nuk ka ndërmend ta lëndojë. Megjithatë, krenaria e të dyve nuk i lejojnë të gjejnë gjuhën e përbashkët dhe tensioni shpërthen në një përballje të fortë. Përveç mosmarrveshjeve personale, Xhemo dhe Jusuf përpiqet të fitojnë para për të ndihmuar familjet e tyre. Ata futen në një punë që në fillim duket si një mundësi e mirë, por shumë shpejt kuptojnë se situata është e rrezikshme sesa kishin menduar. Vendimet e nxituara dhe mungesa e përvojës i shtyn përballë njerëzve të rrezikshëm, duke i futur në telashe të mëdha. Ndërkohë, Melis përballet me një nga periudhat më të vështira të jetës së saj, e detyruar të martohet kundër dëshirës së saj. Ajo ndihet e burgosur në një jetë që nuk e ka zgjedhur. Duke kërkuar përgjigje për të kaluarën, vendos të zbulojë të vërtetën rreth babait të saj. Ajo shpreson se përgjigjet do t'i japin qetësi, por ajo që zbulon është krejtësisht ndryshe nga ajo që e kishte imagjinuar. E vërteta e trondit Melisin dhe e bën të humbas besimin tek njerëzit që e kanë rrethuar. Pas këtij zbulimi, ajo merr një vendim të rëndësishëm që mund të ndikojë jo vetëm në jetën e saj, por edhe të personave që e rrethojnë. Azize vendos të mos qëndrojë me duar kryq. Ajo fillon punë si shitse në një dyqan, sepse dëshiron të fitojë para me forcat e veta. Për të, puna nuk është vetëm një burim të ardhurash, por edhe një mënyrë për të ruajtur privatësinë dhe dinjitetin. Ky vendim nuk pritet mirë nga Devrani. Ai mendon se si pjesë e familjes Alas, Azize nuk duhet të punojë në një dyqan. Kjo krijon debate të reja mes tyre. Azize i bën të qartë se nuk dëshiron të jetojë në varësi të askujt dhe se do të vazhdojë të punojë pavarësisht kundërshtimeve. Konflikti bëhet edhe më i madh kur ndryn Pervin dhe Hamjet. Pervin nuk e pranon që nusja e familjes Alas të punojë si shitse dhe e sheh këtë si një turp për emrin e familjes. Duke përdorur ndikimin e saj, ajo arrin të largojë Azizen nga puna. Ky moment bëhet një pikë kthese për Azizen. Në vend që të hesht, ajo vendos të përballet me Pervinin. Për herë të parë Azize i thot hapur gjithçka që mendon, pa u friksuar nga pasojat. Fjalët e saj tregojnë se nuk është vajza e pambrojtur e ditëve të para. Tani ajo është një grua që lufton për dinjitetin dhe të drejtat e saj. Ndërsa kjo përballje trondit familjen Alas, Devrani gjendet në një pozitë të vështirë. Ai duhet të zgjedhë mes respektit të nënës së tij dhe mbështetjes së gruas së tij. Ky konflikt e bën të kuptojë se nuk mund të vazhdojë të kënaqë të gjithë njëkohësisht. Në anën tjetër, Vera përjeton një periudhë të vështirë. Ajo e sheh se marrëdhënia mes Devranit dhe Azizes po ndryshon gradualisht, edhe pse martesa e tyre nisi si një detyrim. Me kalimin e kohës fillojnë të shfaqen shenja mirëkuptimi dhe respekti mes tyre. Për Verën, kjo është e papranueshme. Ajo nuk mund ta pranojë që Devrani po afrohet me Azizen dhe xhelozia fillon ta konsumojë. Çdo moment që ata kalojnë së bashku e bën Verën të ndihet edhe më e pasigurt. Ajo fillon të mendojë se duhet të ndryjë para se t'i humbas plotësisht shpresat. Ndërkohë, motrat dhe vëllezërit e Azizes vazhdojnë të jenë mbështetja më e madhe për njëri tjetrin. Edhe pse përballen çdo ditë me sfida të reja, ata nuk e humbasin besimin se një ditë do të kenë jetën që kanë ndërruar gjithmonë. Në fund të episodit, konfliktet mbeten të pazgjidhura. Marrëdhënia mes Xhemos dhe Jusufit është në krizë. Melis përballet me pasojat e zbulimeve të saj. Azize vazhdon luftën për pavarësinë, ndërsa Devran dhe Vera përballen me ndryshime që mund të ndikojnë në të ardhmen e tyre. Presioni vazhdueshëm i Pervinit vazhdon të ndikojë drejt për drejt në marrëdhënien mes Azizes dhe Devranit, edhe pse të dy përpiqen të gjejnë një mënyrë për të bashkëtuar dhe për të shmangur konfliktet.
Ndërhyrjet e vazhdueshme të Pervinit krijojnë keqkuptime dhe mosmarrveshje të reja. Çdo përpjekje për qetësi prishet nga ndikimi i saj, duke bërë gjithnjë dhe më të vështirë ndërtimin e një marrëdhënie të bazuar në besim dhe mirëkuptim. Azize vazhdon të mbetet e përkushtuar ndaj motrave dhe vëllezërve të saj, edhe pse jeta e saj ka marrë një drejtim krejtësisht të ri. Mendimet e saj janë vazhdimisht tek familja. Për të, lumturia e të vegjëlve është më e rëndësishme se çdo rehati personale. Ajo përpiqet të gjejë kohë për ta, pavarësisht pengesave dhe kufizimeve që i vendosen çdo ditë. Ndërkohë, Melis vazhdon të jetojë me pasiguri për të ardhmen e saj. E fejuar me xhevatin, ajo fillon të pyes veten nëse kjo është me të vërtetë jeta që dëshiron. Sa më shumë afrohet dita e martesës, aq më të forta bën dyshimet e saj. Ajo e ndjen se po ndjek një rrugë të zgjedhur nga të tjerët dhe jo nga zemra e saj. Kjo vendos përballë një dileme të madhe mes detyrimit dhe dëshirave të saj personale. Në anën tjetër, Xhemo përballet me një nga momentet më të vështira emocionalisht, kur Melisi i propozon të largohen së bashku për të nisur një jetë të re. Ai detyrohet ta refuzojë këtë mundësi, edhe pse vendimi është i dhimbshëm. Xhemo beson se nuk mund të ndërtojë një të ardhme pa siguruar më parë stabilitetin financiar. Për të, përgjegjësia ndaj familjes vjen përpara gjithçkaje. Ky vendim e shtyn atë të vazhdojë të punojë në aktivitete gjithnjë dhe më të rrezikshme. Me shpresën se do të fitojë shumë para në një kohë të shkurtër, ai merr përsipër rreziqe që mund të kenë pasoja të rënda. Çdo hap që hedh e fut më thellë në një botë të mbushur me pasiguri, ku një gabim i vetëm mund të ndryshojë gjithçka. Ndërkohë, Sameti dhe Balimi jetojnë me emocionet e fillimit të shkollës. Ata janë plot entuziazëm dhe ëndra për të ardhmen, por gëzimi i tyre nuk është i plot. Mungesa e Azizes në një moment kaq të rëndësishëm i zhgënjen dhe i bën të ndjen sikur mungon diçka. Për ta, Azize nuk është vetëm motra e madhe, por edhe personi që i ka mbështetur gjithmonë në çdo hap të jetës. Fidani e përjeton këtë situatë edhe më rënd. Ajo e ndjen se përgjegjësia mbi supet e saj po bëhet gjithnjë dhe më e madhe. Duke u përpjekur të kujdeset për motrat dhe vëllezërit më të vegjël, ajo fillon të ndjejë lodhje dhe padrejtësi. Kjo e shtyn të rebelohet dhe të shpreh hapur pa kënaqësinë e saj, duke krijuar momente të forta emocionale brenda familjes. Nga ana tjetër, Devran përpiqet të gjejë një mënyrë për ta mbajtur Azizen pranë. Ai dëshiron që ajo të jetë gjithmonë para syve të tij dhe beson se kjo do ta ndihmojë edhe marrëdhënien e tyre. Për këtë arsye, ai e bint Azizen të punojë në kuzhinën e hotelit, edhe pse e di se ky vendim do ta vendosë përballë kundërshtimit të nënës së tij. Ky vendim nuk kalon pa pasoja. Prania e Azizes në hotel krijon tensione të reja dhe ndes konflikte të reja brenda familjes. Pervini nuk e fsheh pa kënaqësinë e saj dhe vazhdon të ushtrojë ndikimin e saj, ndërsa Devran detyrohet të zgjedhë mes dëshirës për të mbështetur Azizen dhe detyrimit për të ruajtur qetësinë në familje. Episodi zhvillohet mes përplasjesh, sakrificash dhe vendimesh të vështira. Personazhet përballen me sprova që testojnë besimin, durimin dhe forcën e tyre, ndërsa e ardhmja mbetet plot pasiguri. Çdo ngjarje lë të kuptohet se sfida edhe më të mëdha i presin e episodet e ardhshme. Në fund të episodit, mbeten shumë përgjigje pa pyetje. A do të arrijë Azize të ruajë lidhjen me motrat dhe vëllezërit e saj? A do të vazhdojë Devran ta mbështesë përballë presionit të familjes? A do të gjejë Melis guximin të ndjekë zemrën e saj? Dhe deri ku do të shkojë Xhemo në përpjekjen për të siguruar një të ardhme më të mirë?